Se bon, s'po shoh që. Po le të mi. Jem su të mu, s'pe di që i të mu s'ka të fundit. Me shumë s'di që e vela qia, më në kopë s'po disha më thonë. Ty, kini me një spët me këtë gjithën, s'di shka ki bo me nojzën. Problem të vogël. Të kalze drejt, bëll ta ka bon ky e koranët, shë ka emrin ky. Ky jo, i hasit. Da, një shok jem që e ka diçka. Me dikijen, ti qi ato grebi gebe, ma saksisht, që i ki pas para 6000 vjetë. Ta qi ko pi kapi, po ti boll deko e ke gjetë hard diskin tana, s'po disha më tha. Pi këtina e Koranit, ta kushon kjo se e Koran, pi tham Kreçnik, as di që e ka emrin Krenar, Krenar ma saksisht, po. Po të baj be, boll ti e ki lo repin, deko e ke gjetë shqipin tana, s'po disha më tha, e ja ke nis kishe po kënoj. Ti qi datat, ngoj ta qi familjen gebi gep. Ti qi gobi gobët qabi gep që i ki. Ti qi datat, ti boll njanën e ki, këshyre njanën pa njanën e ki ti. S'po di me babën që shki dal ti. Me këshyre Allah ti i gabi gabit. Ke be ka repin. Që ti kinezit i ti. Me ata që ka pas luftë ty njëra, shumë ta di me atë kurva, shumë me të ba me babën. Ti as vetën se në gje. A unë me të kalzu kush jam, a? Unë ta qi datën goj. Këtë lëp ti qi, e di që jam më i madh në vend, se ceki kush jam tek jam unë me babën. Po të kalzoj drejt, se ceki me babën. I madh jam. Ti qi datat veç edhe njerë, me dalë të ai veni i fund t'i rëp që i thojnë ata Prishtinës. Ta qi gebi gebën, bëllë që del këtyre kanë di marre para 600.000 vjetë që i ki pas. Ta shdin me dike.